edhe qasja edhe durimi gjithashtu për futbollistin. Christian Ba, goditje! Goli më i bukur deri në vesh të zonë. Në minutat e fundit, atë është sinjal për krejt ekipet tjera në Superligë. Lojë në njerë, Mba Gjua, 2-0. Çfarë po ndodhë në dritën në ndëruar gjikues. Dushi, e gjenë në zonë shumë mirë, goditje! Bukuri, çfarë goli bukur ishte kë. Nga Agustin, para Zekës, topi gjatani për Christian Ba. Në duel Mba e fiton duelin Mba dhe para zonë rezultatin. Vlana e mba topin mjaft mirë në lojë, mashtroja ty Gledi Micin, shërben në qendër. Bajua 2-1. Shënon Trepça. Ndoshta të vazhdojnë për të ja shohim mundësinë. Nga ky fot të ta zëvendësimit. Shohim Christian Ba, rasti tjetër për të mbyllur gjithçka, provon të realizojë, mjeshtresh të ka çuar topin në rrjet për të sigurt. Aguiare. Çfarë gabimi nga qendër mbrojtës, shikoni në qendër të zonës është krejtësisht i lirë. Goditja Christian Ba 2-0. Arrin të realizojë. Kujtojmë që në të njëjtën kohë mund të ndeshni edhe një ndeshje tjetër. Ndërsa po shohim Christian Ba, goditja 1-0, arrin të realizojë goli i tretë në këtë